Një tjetër parti kësaj herë thuajse e panjohur ankimon vendimet 710 dhe 711 të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve pranë Kolegjit Zgjedhor. Me një padisje ajo e Partisë Socialiste me të njëjtat argumentime ligjore dhe e bazuar në të njëjtat nene, Partia Bashkimi Popullor i Pensionistëve Shqiptar ka kërkuar shpalljen e pavlefshme të dy vendimeve të KQZ-s. Menjëherë sapo gadal nga sekretaria e gjykatës së apelit, kreu i kësaj partie Selami Enisheri sqaron për kanalin 7 kërkesë padinë identike me atë të Partisë Socialiste. Kemi bërë një ankim në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Objekti ka qenë për të kundërshtuar vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve me numër 827 datën 2 qershor të këtij viti. Dhe e kemi dorëzuar në orën 2. Mas dreke. Mas nesh e ka dorëzuar për të njëjtën vendim është anku edhe Partia Socialiste, mas nesh. Dhe gjykata e apelit ose kolegji zgjedhor ka caktuar që këtë ankim në kolegj zgjedhor ta bëjnë ditën e hënë për Partinë Socialiste, kurse për ne ditën e mërkurë. Pavarësisht se duhet ta bënte ne të parën dhe atë të dytën. Sipas zotit Enisheri, kolegji duhet të bashkojë në një të vetme shqyrtimin e këtyre dy ankimimeve, me pretendimin se kanë të njëjtin argumentim ligjor. Ata duhet të bashkojnë të dy, sikur si ka bashkuar edhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, gjatë cilën kolegji nuk pa bën. Atëherë ne bëmë një kërkesë, me cilin i themi kolegjit zgjedhor të bashkoni këto dy për arsye ligjore, për cilën me qenë se është i njëjti vendim që ankohet, i njëjti vendim që kemi qenë ne në Komision Qendror dhe bashkë me Partinë Socialiste dhe Partinë Demokratike, e kemi argumentuar arsyet ligjore pse duhet të jenë bashkë dhe pse duhet që kolegji zgjedhor të gjykohen ditën e mërkurë me 15, se na kena dorëzuar parën. Ata duhet ankimin e Partisë Socialiste duhet ta bashkojnë me ne. Në padinë e radhës të Partisë Socialiste kundërshtojnë vendimet 710 dhe 711 dhe shpallje e pavlefshme votave për kryetar bashkiet të Tiranës, të hedhura gabimisht në kutit për këshillat bashkiak dhe mini bashkit.